Pikërisht me një makinë të tillë, Lirim Zendeli nisi karrierën e tij dhe tani më garon në Formulën 3. Për 4 vite u stërvit me Michael Schumacher derisa ky i fundit psoi aksidentin tragjik. Për Top Channel ai ka treguar si lindi pasioni. 10 vjet kam filluar në karting, por nisi edhe më herët, babi im i ka këshirë në televizor Formula 1. Unë kam dashur me i grajt kerit me 8 vjet, 9 vjet, po normal nuk ban, nuk është leju. Babi im ka qenë në karting, për mu si fëmi ishte njëjtë si me i grajt kerit. Edhe që aty ka filluar dashnia e motorsportit, shpejtësis, adrenalina, edhe hap pas hap i kartingut, dolem në Formula 4, dolem në Formula 3. Është vetëm 20 vjet, ka zhvilluar 66 gara, është nisur 8 herë nga vendi i parë dhe ka fituar 13 gara. Ëndra e tij është të garojë në Formulën 1. Normal, kur të ish në Formulën 1, objektivi është edhe të mrish të top team si Mercedes, Ferrari, Red Bull, edhe me fitu kampionatin në Formulën 1, që të thësh, unë kam qenë piloti më i mirë në botë. Piloti preferuar është Lewis Hamilton. Nana normal që ka frikë, prapë së prapë normal me shumë support. Babi është si une, e ka qef adrenalinën, i ka qef kere të shpejta Formula 1. Babi edhe në pistë vjen, nana jo shumë se frigohet pak.